Jam. Dashnori? Po. Si dashnori? Dashnori jam, kam ardhë për. Ore, po si ka mundësi më vjen tjetri në shtëpi këtu vjen futesh ti jam dashnori, kështu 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 fare drejt për drejt? Po kështu jemi ne drejt për drejt ne peshkimit. Po mi mo ti, plako, nuk gjete vend tjetër me peshku në shtëpi, ti me deshe me peshku ti? Vjen e peshko këtu? Po për ty më thanë mu që ka grepat mirë. Tashi më dole n'temë. Kam grepat mirë unë, e? Dakord. Grepe! O grepe! Ha, mor, ça do! Hajde moj, mo, mos ardhsh! Hajde! Ndaj pra meni se jam tu bo byrek, të vija mos vi. Ore, hajde me këtu urgjent tash tashi. Ha, mor, ti trej se na të shmene, mo. Çfarë do, mo, çfarë ti për të? Wow! Dashnori! Po u vdes për ty! Oh, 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 ça po bëhet këtu? Ç'është kjo, ç'është kjo dashuri si të burrit? Dashnori, thot. Po zemër, po ky është dashnori! Po e di... Dashnori jam. Ore, unë e di me, po si me ma thoni kështu? Si ma thoni kështu, më aman? Një sekundë, po, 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 po pak të gënjeni më në syti. Po s'ka nevoj fare të gënjejmë, neve se ky është dashnori. Po dashnori jam. E, u vdes për bananen e këtij, more, vdes, mbaroj. Mbaroj. Po, po, po të gjithë vdesim, e burra e gra.